Mirëmbrëma miqtë e Sot Shtat Tokë, ku takohemi sërish të javë, sigurisht për të folur për çështje të ndryshme që lidhen me qytetin. Këtë herë do të flasim për një emër të madh të Pogradecit, siç është vetëm Pogradeci, por gjithë Shqipërisë dhe gjithë Ballkanit apo edhe Evropës mund të themi, siç është Lazgush Poradeci. E nisim ose kemi iniciuar këtë emision për vetë faktin që javën që jemi në 12 nëntor pikërisht Lazgush Poradeci shnoi dhe ose le themi në 12 nëntor u shnua 31 vjetori i largimit nga kjo jetë të Lazgush Poradecit. Dhe duke marrë parasysh edhe faktin që nuk pati shumë aktivitete, ne menduam që ta sjellim Lazgushin pikërisht në këtë studio duke folur për të më shumë rreth tij, për vetë faktin se shumë pak flitet në media për jetën e Lazgush Poradecit. Ka dy arsye, ose së pari nuk duan, ose së dyti nuk din se çfarë flasin. Të paktën janë njerëzit që e kanë njohur nga afër Lazgushin dhe din mirë historikun e jetës së tij, si ai ka jetuar dhe se si ka punuar, dhe sigurisht kujtimet për të janë të shumta, sidomos në Pogradec dhe njerëzit që kanë njohur nga afër. Pikërisht për këtë arsye un kam të ftuar sonte në studio zotin Budion Xhelo. Faleminderit që pranoi ftesën për të ardhur dhe për të folur rreth këtij emri. Faleminderit ju që më jepni mundësinë të shpreh. Në fakt, ju keni qenë edhe herë tjera këtu në këtë studio dhe sigurisht kemi folur për Lazgushin. Ju keni njohur atë dhe vetë nga afër dhe na keni sjellë her pas here edhe momente të ndryshme rreth tij. Unë do doja shumë që të na i përmendit disa sërish, na i riktheni sërish në kujtesë. Dhe si e shikoni sot faktin që shumë pak flitet për Lazgushin, qoftë në arenë mediatike apo edhe në le themi në institucione të tjera. Edhe njëherë të falenderoj që më jep mundësinë të flas për këtë figurë të madhe të kombit shqiptar, të lirikut kombëtar. Është e vërtetë që pak flitet për Lazgushin. Është bërë vetëm një shtatore. Edhe kujtuan se i lam duart si Pon Pilati. Mbaruan me Lazgushin. Mirë po këto gjenerojnë Lazgushi, Mitrushi, gjenerojnë ide. Është shpirti kombit. Pa u marrë me Lazgushin në çdo kohë dhe në çdo përvjetor, të lindjes apo të vdekjes së tij, ne kemi një boshllëk të madh. Po si kujtuam këto figura, do të thotë që po shkojmë drejt shpellave, drejt primitivitetit, drejt një komercializmi, drejt një interesi të vogël vetëm të shoh brenda shtëpisë time, të marr paratë, të merre me biznese. Dhe do kaloj në një vanitet njërdhor. Kërcënohet kombi kështu. Rinia po emigron. Shqipëria dëgjova sot një lajmë po mplaket. Nga vendi me moshën mesatare më të re, kemi kaluar me moshë mesatare 28 vjeqë. Ku vëmë në këtu? Kush në mban lidhur këtu? Më kujtohet një shpreje e Mitrush Kutelit në testamentin e tij të vdekjes, do flasim për Lazgushin, ai i thotë të shoqes u thuaj fëmijëve të mos i lëshoj zemra. Atë dhe u është atë dhe, edhe atëre kur të vret. Këta janë kolosë, shkolos. Lazgushi nuk u nda nga kjo. Mund të jeton të jetën e tija private, edhe shumë më mirë në çdo cep të Europës, një njeri me kulturë, me informim përëndimor, me një gjermanishte që theshte e sundoj, a ju e lidhi jetën me këtë qytet, me këtë si që thot katund, mori dhe amalgoj dhe thot kadareja edhe emrin e qytetit, e bërim bi emrin e tia, edhe këtu mbje, edhe me mjerim, me fukarallek, me njërën tjetë se jetoj periud në diktaturës komuniste, edhe ata u lartësuan. Ata duen lartësuar e duke i thonë se janë një energji pozitive që ju jepet në prezave për të vazhduar më tej. Për të bërë këtë Shqipëri më të mirë. Këtë thotë Lazgushi e Mitrushi. Pra ndaj nuk duhet të largohemi atyre. A i dojë që Pogradeci të jetë bile ishte atë gënë, por Adeci, e di që të di edhe... Se ishte gënë ai? E ishte tha, nuk ma vret, tha, është slave. Eshtë në alfabetin... Si zvje nga jo fjalla Pog Bagdad? Pog, po e, e i gjithë emri është slave, është,
po gënë deshta ishte, dhe më vreta dhe uri por adesi, që të dini, përndaj nuk e përdor, jo se s'din të kaligrafin të shkuan të në mënyrë drejtë shkrimore e lasgushe, jo i që, por adesi, përndaj kam betur por adesi, edhe unë kam qef shpesher të i them por adesi, po lasgushe në rezaton dhe është një figura që madhe, po nuk pëndale, ne është një kemi një akademi anemike, mërë, akoma një akademi rusofile, po se Lasgushi ka qenë antikomunist, më këta ka nostalgjira ndoshta, po Lasgushi është disidenti mi mas i perandoris komunist, nuk themi i vedhëmi regjimit e Enverogjës, i diktatorës komunistet e Enverogjës, por po të ashtrish në kohë, unë ledzoj atje në 100 tapa drejtë e Europës, janë ata personalitetet, 100 personalitetet e Europës, në nërvite, edhe është Andrej Sarov, disident i mathrus, që kundërshtoj Krushovin, që i tha unë nuk mere me armët termoportamore që shkatrojnë njërzimin. Edhe mbajt, ka dhe një qmim Sarov, që jepet kudo për disidentet në sistemet totalitare, komuniste, apo në diktaturët. Ajo ka lindur në mënje 921, e ka vdekur në mënje 989, Sarovi, 68 vjeqë. Lasgushi kur lindi Sarovi që 25 vjeqë. Dhe Lasgushi në kohë zgjatje, si kundërshtar i sistemit totalitar komunist, dhe një gjysmë shekulli. Një njeri që nuk e theu, nuk e theu të rysnjer, edhe eshin, po të them, pa më të voglin e zitim, një nga disidentët që, pandaj them për akademin, që duhet të studiojnë në këta aspekt, disidenca e Lasgush për adecit, kundur sistemit komunistë, nuk mere. Thot, ka ca lirika, ka këto, është poeti dashurisë, poeti natyrë. Ato janë të mrekullueshme, a e nuk kryoj volume të mëdha, po të gjitha ato janë cilësore, dhe pa ato lirikat e Lasgushit, dhe pa poezit e ti, letërsia shqiptare do të që e mangët. Si është e mundur, ju thatë që Lasgushi ka qënë antikomunist, por që ka jetuar në kohën e sistemit komunist. Sa e, le themi, me ajsa dini dhe me ajsa geni njohër, sa e vështiri ishte për Lasgushin të jeton të një sistem të tilë, kur nuk e donë të një sistem të tilë? Ja zakonisht e vështiri, dhe të ju e pagoj me mjerimin edhe me varfërin. Pra, mjerimi dhe varfëria ti lidhet me këtë? Me këtë. Ajo nuk bëri kompromis me sistemin komunist. Jemi njërës, edhe njërdit konvertohen. Valeret që po shofim në këtë tranzicion të tërzgjatur, e fillojnë me PD-në, e mbarojnë me PS-në, me PS-në, me tjerë. E me vështi, liqë konvertimet politike, pur Lasgushi që ajo që rezaton dhe që është vërtet disidenti madhë, është që ajrojti konstitucioni e shpirtëror. Rojti ishte vetë vetja në gjdo kohë, në gjdo situatë. Mund të bënd të Lasgushi të asiguron të jetën të jeton të dhe në të regjim shumë mirë nga që jetojë, po të i bënd të ca lajka. Të i bënd të ca lavdërata diktatorit. Të i bënd të sa poezi diktatorit. Sa poezi që ajo dinde, ajo mjeshtër i gjusë Shqipe që mund dje. A ti vajti ta fusë nga shumë. Jo në vishu, që edhe mbretit zok i kërku, mbretit zok i dërgoj një obortar, një njerit besuar, për t'i bërë një poezi për Natmadlin, që e mbajti shumë mirë, i paguan të 15 Napolona Flori në muaj Lasgushi, që profesor në gjimnazin e Tiranës Lasgushi. Dhe kur i vajti, i tha, bësh një poezi për mbretin. Unë nuk bëj poezi me porositha, edhe i largohi, edhe nuk shkoj. Aqë më shumë, ajo nuk mundet me komunizmi të shkuan dhe për komunizmi. Të të themë sa përmërë... Eksiston, basë nuk ka asë një lojë eksistencë. Nuk ka asgje, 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 po, i lutësh, një të themë qlodhe dhe telespektatori, idhë, se që periude gjatë, i theshim, por në benje, tha, për kundër kulakve, tha. Kulakët u shpallën armiqë, në kone
e bujqësisë socialiste e njërën tjetërën, që ngrishin kooperativat, edhe tha, o kulak, o undë lastik, rovë bashkimi sovjetik. I talqë. Po në bëjë tha një poezi për Gjazy Koncesh, veterani luftës, ka luftuar këtë ndunitë në Mokrë, e këshu ka qenë komandante. A i që njëri i thjeshtë, Zyko Kalivarqi. Po lera tha. Edhe, në basi e mërzit në ta veteranët që bëjë një, tha. Nga fera del një lepur, i bje Gjazyko e letë vdekur. Se kisho bi gjanë Gjazyko. O, shumë falem derit, njafte kam i tha. Këto nuk kryon të njështë. Të ishë në ironi talë, se ironi talë, se thot. Ose theshte me partinë, ja klasa jonë punëtore, me partinë dorë për dore, na qojnë nga fitorja në fitore. Pra, në gjë që mundi bëdhe i fmi. Në gjë që mundi bëdhe i fmi. Bëjte një e talë, se nuk shkroj lësë kështë. Për ndaj mbetet i matë dhe mbetet, dise, e dinte... E dinte sistemi këtë ishë? E dinte sistemi. A i survejoshe në mënyrë shumë të reptë. Unë kam lexuar sa kujtime të vajzës e ti Marijes, kur dilnin nga Kalaja atje, se si njerës të sigurimet, fuksa, e ndiqnë, përgjohë. A i vite gjuante të natyrën, shifte e pika ndryshme ku gënajqe me natyrën, a i qeshtet lere, thëtë, se janë dhe të trashët. I zbulon dhe lasgut kur bini në përfera, në gëmusha që... Kjo është anë banale, po ata e kanë survejuar edhe me format të tjera njërë, me gjitha i qëndroj stojikë. Po si është e mundur, sepse sistemi, në fakt njërës dhe tjilë që nuk e donin komunizmin, i gjerënonte, i flionte... Pëtje mëse është e drejtë. Ishte gje për komunizmin, për atë diktaturë që ta qëronte, ose ta burgose, ose ta leminate fare, pa name, pa nishanë. Eshtë mëse vërte. Po këtu është një... që nga operadorit romake, e deri mësot, është ajo kundërbërnja. Fama e poetit, e kryusit, e poetit, e shkrimtarit, dhe diktatura. Kësa i rushin ata. Përëndaj nuk e eliminuan fizikisht e njërën tjetërën. Edhe lasgushin luajti me ta. Edhe me më një marëzi hamletiane, dilte në lastiqe, duan të zoqë. E më rrështi, lastiqet, lasgushi, gjithse ka lasgjëtë. Kjo është Shakespeareane, si luajti Hamletin... Pra kishte i mesaj brënda vetë. Kishte i mesaj, a i dhe ishë. Edhe i sfidoj dhe doli triumfalisht. Tani këta e kishin zili, famën... Zili e kishte, e kishte zili, famën, e kishte zili, famën, se lasgushi, që zëri lasgushit, poezia e ti, që e njohë në qarqet më intelektuale të Europës. Pra, mundësi të një bumerang të matë... Ajo që poezi italianë, gjermanë e kishin vlerësuar poezinë, albanologët të shuar e kishin vlerësuar poezinë e lasgushit. Që në 29-ën Qabej tha, rini shqiptare, lezo lasgush por adecen dhe pasaj vdisë. Poeti i përmazave të më dhaqëm, që punoj me fjallën dhe me gjuhën në mënyrë të përkryer, dhe ndaj nuk e godis të diktatur. E la në mjerim, gati në arim të plotë, edhe, por nuk i mori jetën. Pa, nuk të merë jetën, por të lë që të shuash për në pa. E le me 3700 lek pensione dhe që gjithë një ka një vojtë të përhershme lasgushë. Mosym në se tingdojnë si banale, ku në atë shpinë ti s'kisha zbanje këtu në Pogradecë. Eksperimenton të antej një muaj rjeshtë fasule, binte në dëshpërinë, në trishtimë, vajzën si a e maronin, me vështirësi. Ka qërë, kam bjetuar me atë zjarin e poetit, me atë zjarin e idealeve të tia. E takon një njëri të thjeshtë. E shikon si është ka të ndisur lasgushi. I dhëtë një pëshetar nga Vërdojtë, e kishë mikë. Shikon si është ka të ndisur Lazarit. Shesh do t'i betë vari, më vonë labidari. E dinte që ajo që kishë kryuar do vlerësoshe një ditë, se do vinin
sisteme të arsyeshme do vinë dhe një normalitet, që s'po na vjen akoma se jemi në krye. Po do vije, do vi, do vi. Do bëhet edhe vettingu, do ngrihen, do forcohet e drejtësia. Të kenë besim njerëzit se nuk do lihet kjo Shqipëri kështu mes katër rrugëve. Pra Lazgushi pak a shumë e dinte që. Po e di, e di, e di. Çfarë do të bëhet vari? Më pas lapidarit. Ju bë mundi. Ekse shpreu kjo gjë. Kjo ke shpreu më çi në komunizëm. Aty i kthesha si bejte këto, më kupton apo? Po kanë mesazh të madh filozofik brenda. Prandaj them Lazgushi në fokusin e studiosëve, ata që mbrojnë doktoratura, e që bëjnë gjëra, e nuk e shohin Lazgushin, e të rëmojnë, e të ulumtojnë, e të kërkojnë, e të ta shohin si një disident europian në gjithë perandorinë komuniste. Shumë mirë sa Arobi, që ju kundërvu Krushovit për armët bërthamore. Më kupton apo? Po Lazgushi ju kundërvu një sistemi të tërë, me heshtjen e tij, me hartin e tij të mohuar që nuk u vu në shërbim të këtij sistemi. Ndaj, Kadareja i rinde e shifte me adhurim. E në një dialog që ka bërë me Kadarejen, i tha, le të bejnë, e kishë fjallën për e me rogjën, e të regoj me dorën dhe nga villat, nga bloku. Le të bejnë si kur se kanë mendjen të ne, tha. Si kur të duen dhe, të ne e kanë mendjen, tha. Qëtot Lazgushi, qëtot këtë. E mërëve, mëse që shumë koshien, Lazgushi, me kam thënë e dikua që kishë një kulturë të jazakonshë. Duhet të ledzosh biblioteka filozofike që të zbërthesh Lazgushin, të manë, të yshë. Po të unë vjesha me thjesht, që ledzojnë e fëmijit, e këtë për adec, për ndhimi, për gëdhuar, mi liqerin, për kufi. Kure lëdzojnë gjimnazisti këtë, dhe Lazgushi. Shef metaforën, sa e bukur është kjo metaforën këtë të sekshu. Por unë kam bërë edhe geografi dhe filozofi, edhe politikë me këtë vjeshtë. Në katun kërcet një port, konservatorizmi, dhe. Katun kërcet një port, në dhe port. Në liqen hesht një lopat, përshka ta, po ajo lopata le një vorbut, në këpëton të nuk. Një shqiponja aratisur fluturon në malë të thatë, emigracioni. Në këpëton, një shqiponja aratisur. Tërë shpirti, tërë, ose e mbyllë me vargjët, dhe pasaj thotë, dërini plak dhe i përraqëm që buron nga Shënaumi, njësë rrugën mes për mesë në Shqipëri, që thotë dërini e shkufiri, natural që ndra në Shqipërinë. Kënë kolosë të më dhejnjë, kam bërë geografi, kam bërë politikët. Pra kam pasë gjithë shka nga... Nuk është të të tiletosh këto... Pra që të ishë metaforë dhe nga si që... E, të më dhejnë, me kjo ishte komendi Lazgushit për vjërshëm për adeci. Po, si dhonë, do kohë të merësh me Lazgushin. Dhe le të merën, se në edhe unë plakëm, po këta më dërinë dhe këta që mbrojnë doktoratura dhe që, merën i me disidencën e Lazgushit. Oh, shumë pak merën. Shumë merën. Kush e ka trajtuar? Kush e ka formuluar disidenti, një ndër disidentët më të mdhejnë të perandorisë këmë? 50 vjetë disidentë. E se vrau regjimi. Edhe... Që regjimi vrau mjërë një njërës. Që vrau ja këta si prekte. Ja të të them anën tjetër, kishë për gjakatar se Stalini? Nuk ka, e mban të historia e zhvillimit njërzore, bodhërorë, një nga gjakatar të bëdë mëdhej. Rivalizon me Hitlerin, e mërvesh, ja galon dhe Hitlerin. Edhe Solzhenitsyni nuk e vrahoj. Autorin e Arkipelagot, Gulag. Mori çmimin Nobel, që kur që edhe Stalini e përzuri nga bashkimi sotë. Pra, nuk e vrau, për e përzuri. E përzuri! Nuk e vrau. Pasternakën, autorinë doktor Zhivagos, mërë ishë përmi nëpëri, e detyrojtë mos e pranonte, mos e merte, se në jebë borgjezia. E mërëve si,
por nuk i, nuk i thunon të, nuk deshte, do më thënë, mere Kaligulën, Neronin, Parandora, Romak, e kisin Zili Virgilin, Lukrecin, Senekën, në kuptona për jo, dhe mundoshin të shkruanin dhe ata, të deshin thiminin famën, ata e kishin tërë pushtetin, po famën e tyre, talentin e tyre. Do më thënë, e shë një, një dojë, tëri të diktatorë jënë, e Verogja. Shkrojti një kryeve për Kadareja, kronik në gurë, por historit e Gjiro Kastrës, ato. Edhe e shkruan kujtimet e vegjilisë. Ja, më kuptonë, se, se Gjiro Kastra është e timja dhe i dje dhe une, ku kronik në gurë, ku memoaret e Ogjës. Tani, sepse më kujtoj një fragment edhe një biset që ne kemi bërë më herët, që ju keni qënë gazetarë në, në rinjën tuaj dhe e thoni dhe vetë, kemi qënë të indoktrinuar. Po, dhe mbaj mend edhe pjesën që keni takuar Lazgushin, apo jo, dhe po. Lazgushi u ka shprehur edhe faktin që ishte një antikomunist. Dhe nuk ishte trëmbur as pak për faktin që ai po e shprehte një... Ai e dinte më së miri që përpara kish një komunist, që isha unë. Unë e quaj vlerësim, adhurim edhe shenjë që më bëri këtë. Ju ti me të drejtë më bëre pyetjen, po s'pati frika ju. Se ne të përshem, si komunistë kishim detyrë që kundërshtar të regjiu, ti raportonim, e më në organizatën basa, që që e mërvesi. Por, a mund të, të denoncoshe në infrashri? Unë kisha njëri lindës, përpër. Unë këshu e shifë. Nuk do shifë një onë t'i kërko një tesër partije, ti ishte një një ide me mua. Më kuptan apo jo? Kjo është njeri ju, se në fund fundit, e, qardo që ti është, je njeri. Pasa ideologjia mund të bësh SS nazist, mund të bësh dhe komunist, që janë ekstremitete po që puqen në egrësinë e tyre. Kështu që unë kur ma tha këtë, unë e shoj, ajo, kush e di që patë unë, ta ndimoj këtë. E mërvesh, ishte një ndimi që më dhe. Komunizmi tha, po ti ishte i mirë, e bënde Gjermani, jo stavaj. Pikë edhe asë, i bëri syri tërë, më këpëtërme. Ta kam thërnë dhe i qëndroj kësa. Unë e quaj në derë që më ka bërë Lazgushi. Më këpëtërme. Asë më shkon të mendje, më në këpë qagojnë, unë i dinja rezicet që për vinin po të tregoj që butolat të tregoj një kafeneve këtë. Këpë qagojnë. Ma tha mua, të reflektoj unë. E mërvesi. Edhe reflektuam. Me vite një. Nuk pra, edhe ti nuk ta tha kot. Ha? Edhe nuk edhe juve nuk ta tha kot. Nuk e di, unë e perceptova, edhe filloi ftoja, filloi ftoja, këto janë të çarat që më, se kshu kshu futet ajo. Po komunizmi ka gënjur dhe Pablo Picasso, ka qenë antar i Partisë Komuniste. Yves Montagne, aktor i madh. Çto se un ka plot në historinë botërore Pablo Neruda. Po e të më dhe, gënjen komunizmi ka efektin atë të si që gënjehu Liri Barazif Lazëri, Revolucioni Francesë Demokratiko Borgjesi 1790-ës në Francë, këshu edhe, edhe komunizmi të gënjen me këto të Barazisë, zuam shrytëzus, zuam më këshu e njënde, po pasaj del që është demagogi, është gënjesht. Si që vërtetoj dhe koha. Pra, kjo ishte, prandaj dhe... Kishte ndodhur në njëherë, sepse... Ne të indoktrinuar që... E kuptoj. Ishte koha e tij. Ne nuk të gjithë kanë qenë të indoktrinuar. Nuk është dinim ja se ja ti më pyete që janë këto agjence. Agjencia ti përgatiste atë sheja, agjencia telegrafike shqiptare. Dhe ajo porosiste një buletin të verdhë, që ta fola radhën e parë, vetëm për organet kryesore të shtypit, Zëri Popullit Bashkimi dhe televizioni, sektori jashtëm, jo të gjithë, së binde në dorë, vetëm sektorit jashëm, që i kishin të verifikuar ata, që bënin propagandë se atje jepshin lajmet të përkthyera, lajmet e botës, atë këtë bënda Agjencia Telegrafike Shqiptare, dhe bënde një buletine, që unë u informova për atentatin dhe Regani, që ja thashi që të mëzim të gafil, që do të vazhdo dhe bisedën më lasgushme, po mos dinja në të përgjishë, biseda kishë maruar që atje, po kur unë jashtë koqitaj, më përkulli Borsalino në pak dhe vazhdoj rukën më la qërë, është gushi që gjigantë. Por që Lazgushi ka qenë i kontroluar.
Po i që aq i mençur sa ti sfidonte. Herë me marrëzinë hamletiane, herë me ndonjë naivitet, herë me atë jetën e tij të mbyllur, s'fliste, s'bënte. Kupton apo? Dhe i mbijetoi aty sistemi. Se po të rrezikosh ai sistem ta bënte avazin. Po tani, kishte pasur raste, sepse ju thatë që ose dihet që tashmë Enveri, ai Lazgushi ka jetuar në kohën edhe kur sundoi Enveri si diktator. Ka pasur në një rast që këta dytë janë takuar, për shumë se më përmëndët një rast djetë e kësa diskutonin për emisionin që Gëte nuk i kështë heshu kapelen. Po, po këta, pra, këta rast, ka pasur një qka? Për shumë Gëte, duka mi madhi, mbreti i ati landi, e kishtë i regullë që çdo qytetar, çdo shtetas i ati landi, kur kalon të duka, duhet ta saluton të se t'ishte kapelen. Dhe kaloj me kalë duka, gatja asë, qau, e shkjo në të gjithë historike dhe gatë, edhe thot, i thanë gatës, i që kapelen të pokalon duka. Ta e që a ju thonë, s'kam pun me thë. Këto kanë qenë gjithmonë, Pushkini bënd të humor me carin, u kuptën e Tolstoj gjithashtu, dhe shtja din të Shakespeare për mbretrit e Anglisë. U kuptën e do të them një gjë brillante për më mjerimin, që më ka thënë Todi Matua, po që e ka nga Lazgushi. Todi Matua është me këtë rast të bëj me një rekujem për këtë piktor të shuar, bashkë me Skënder Lakon, se i arova në një emision që dhash, dy piktor që si kemi me, po që i kanë dhenë shumë këti qyteti. Todi më ka të reguar nga Lazgushi e kishë mësuar. Shkoj, tha, në Francë, tha, një general nga Parisi, general i ri, ambasador në Spanjë, nga Francë. Po që djali kulturuar dhe sa vajti, në kur i pareqiti letër kredencialet mbretit, që që bëhen ato protokollet, i tha, ndojnë kërkesë, zoti ambasador, tha, të mje betë mundësia të tako me Cervantesin. Cervantesi që i gjallë, shkrimtorin. Më së fundi më sa kohë se njoftojnë, u bën, se që e në periferit të Madridit, ypin ato karocat e kohës, e marin ambasadorin e qojnë Miguel Cervantesi, një plak i rëgjuar në pleqerin e ti të vondë, në një kasole, patavan, ngroshë, e shekuj 15. Edhe duke u këthyrë këj ambasadori, i thotë, i thot abortarit të mbretit, i thot, po mirë tër kjo Spanjën dritur, kjo Madrid i katedraleve, i bukurive, dhe. Nuk pati, tha, ka që vëmendje, tha, sa Cervantes si në mos ingryse, ditë të fundit të pleqërisë në atë gjendje, tha, ta shë si se monit më mirë, dhe. A, tha, atër gjuvab, si, thon, a ju abortari i mbretit, mos o mërzit, tha, diplomat, tha, ambasador, tha, zoti ambasador, tha. Mjerimi artistit është pasuri për kombin. Këtë e bëndë si analogji për veten. Unë do jem në mjerim, dhe shlëzgumëshe, ama ndo jem pasuri për brezat. E nuk do bëm servile, lëpirës e njërën tjatën e. Kjo është, përndaj e të regon të, a ju më ka të reguar, po ishte e lëzgumëshe. Për e mjerimi artistit është pasuri për kombin. Dhe në fakt, tash më kanë mbetur një pasuri. E mbeti pasuri. U siç u vërtetu. Pra i kanë po aman një atë shpinë t'ia bëj me marr. E kupton. Do dajmë tek shtëpia. Në fakt ju keni thënë prandaj nxorë pak më përpara edhe të lidhjen e Lazgushit me Enverin. Ka dhe një letër më duket që ka rënë dorë po, të shkruar nga Enveri, mos gaboj apo jo. Po, ajo dhe cili është tento, edhe i cili tenton të deskriptoj më pak më mirë se ndoshta edhe koha televizive ra më parë. Vërtet unë kërkova mbas 30 vjetësh, ajo u vendë në, e bëm në 88-ën, edhe ma dhaj drejtori muzeut, po marrë vesh që atia kishë dhe në dheke branshme, sigurimi shtetit. Që shko, jepja besnik gjelos, se më kisha besnik e minë dhe. Unë jetë patim, instikti, ndoshta intuita, që atë letër nuk e lasha, në sirtar,
Po ja qova sekretarit parë. E thash, ti e miki Katares, ajt ta bëjmë këtë. Kjo që. Por, ajo që një intrigë e sigurimit të shtetit, e lidhur me porosin e diktatori kishë vdekur, edhe Lazgushi kishë vdekur. Por ata deshin që mendonin do jemi të përjetëshëm, që edhe këtë disident, Enver Hoxha e kishte mik, kishin miqësi. Prandaj të thash, kështu shtrembohet historia. Nuk hipotekohen vetëm pronat e shtëpitë, trojet e njërën tjetrën, me dokumenta falso që i bëjnë këta. Po me dokumenta falso hipotekohet dhe miqësia, dhe historia deformohet. Shumë asë njerë. Aju ka një tremujorës që ka qenë Enver Hoxha, basë i erdi nga Bruxelli, që në konsulat në Bruxelli të mbretërisë, Ahmet Zogut, dhe i një tre muaj dhe që ati pas e qua në Korçë. Aji nuk u pëmikë. Ta thashën mund t'i këtë dëndorën, po që e njifte dhe ata gjenin, demkat ata, kalem gjinti që shkonin bada, e ndishin me ditë dhe me orë jetën e Enver Hoxhës. Po, thët, ka qenë këtu atere, ta nëzirin mikë me Lazgushin, se që porosi e ti. Sa ju në tëri dhe njëshin, bëri një shënim. Bëri një shënim. Edhe pata dhe një histori të pak të nga të smusë. Një jerarki mafi komunizmit, Bear Stylo, andar i kom dhe qëndror, ambasador 12 vjetë në Kine, njën tjetë, një e i shumë i besuar. Si shduket kishë porosi në Indërvër Arlim, që për Lazgushin të shifet ndryshe, që porosia nga Enver Hoxha. Të dhe të njëshë, pavdeku. Edhe në një moment më denancon Meri Lalaj. Ajo që i rinë dhe pas Lazgushit. Unë një ditë pare kisha takuar Lazgushin të shkallë të palatit, profesor, si e me shëndetit, dhesh. Me shumë dashurime, dhe. Shpirti Lazgushit lëngonte. Gjerësa jam më kembë, më përgjitë, ashpë. Kjo ja thot mo ta mo, se që prezente, ja thot Bear Stylos. Edhe aju më sullet mua, se të shi, jerarku komunistë, më sullet mua një korespondentit të thjeshtë provinëse. Po, dhe, që të bënë kronika për Lazgushin? Edhe në vërtetë së kishim bërë kronika. Pse së më le partije, i thesh. Le që Lazgushin nuk të paranon të t'i vinje këshu. Më rupë të në bërë, që ka vojtu me Vlanshanaj që bërë jetë dokumentarin më vonë, pranon të Lazgushi, asë fotografisë të pranon të Lazgushi. Unë kam fatmirësisht një fotografi me Lazgushin, që i tha Thomaqi ati fotografit që u qëlloj ati, në bërë një mënë që i ra me shkopë Lazgushi. Pësi ngre aparatin dhe i meje, nuk me le partia i thëshu. Le të thotë partia, unë i bëj Lazgushi. Slinin, si mund t'i bëj një propagandë Lazgushi? Në që më punoj njësë propagandë, propaganda që e monopoli partisë. E më rështë e bërë. Monopoli komitet qëndrojë. Kusë është? Edhe kështu i ndëruar, ajo letër usajua këshu, deshte me pa tjetër të ndinin mikë. Ashtë ajo e vjetre, që nga më berëndorët, që këta, me që si dëmtuam, t'i afrojë. T'i afrojë. Qëfar përmbante konkretisht ajo letër në vjetë përgjithshme? Po ajo letër... Se është më kujtojt, kam që në dhomë në ti të fëtot e pazjarë. Tiranë, se që beqarë. E në verë në kujtime dhe vetë. E në kujtime dhe vetë. Po i kishin marë këto, kur ka jetuar Lazgushi në 36. Se në 36 më bëhet, fjallë. Më ka folur për poezita, i kishë botuar edhe valjen e ujeve, edhe rulli zemrës në të kohë. Më këtërëve, më ka lezuar poezita e bukra të asaj kohë. Ajë në jetë ishte ca pesimist, por në artin e ti nuk që pesimist. Jok ishte metikulos, këto i futi në letrajti, teknologjia jonë ti e gazetar vetë i di ato, se si mund të sajohen me kem ka me doqë ka njërën të atër, kësa jua një letrë. Dhe ajo që me quditin ajo letrë ishte me shkrim dore, në gjmija e kishë firmosur, ja dorëzoj muzeu të rethit si kontribut nga arkivi im personal, në gjmija e vërgjë dhe firme. U shduka ajo letrë.
Unë ja dhash vajzës së mamëve dhe Lazgushit. Sot i vu memrin Lazgush për atë deci, të shtunë ka qënë ditë shtunë, të djelë që në mëngjes Kostandina Lazargusho, më vjenë më thotë më, drejtorë thotë, si e provon ti, thotë që baba im ka qenë mik me emberoqën. Që ti të shë? Një pyetje këshu, dhe më dhe, ku e dhe e dërguar edhe, e orientuar, do shta nga shoqja Meri, se shoqëroshe me Meri. Ajë me mojë, thëshë, e në gjitha në zyrë, si për, dhe kisha zyrë, mbi tavolinë kisha tre faqe letrë, se ajo nuk është një faqe ca, po që shtypë, por me shtypë shkronjën më të mirë, me makinat më të mirë të kozë edhe, zinde një tre faqe. Merë e lezoj, thëshë, e lezoj. Ke komenti, thëshë? Mbaje, thëshë. I thëshë, mbaje, jadhashë, që një relik shumë e qëmuar. Mbaje, i thëshë, e mbaje se ta keshë si qader për, qader për të mbrojtur, i thëshë. E mori e futi në qantiku. Ja kërkoj gazetarja që me bëri një intervjës e vërteta e miqësis Lazgush për Adecit me Enverogjën. I thashtë, ja kam dhënë asaj, shkoni me nuk ja u dha. Ajo letër u morë dhe u këthyë prapë në destinatë, nuk lini një gjurë me dhe. Fatë njërësish këtë letër që kam që ta kam të reguar dhe ty kjo letra, ha, kjo, Tam. E ashtu, këtë e mora nga gazeta Driloni, nga gazeta lokale e komitetit partisë sa saj kohë, që i botoj, ja dhash unë dhe e botoj gazeta. Mm-hmm. E nëmbeti këtë. Pra, duket që në një pjesë me çfarë bëhet një sy, thot duke biseduar me shokët e Pogradecit, u rekomandova siç e kam bërë këtë edhe me shokët e rrethëve të tjera, që të përkrahin pa ngurim zhvillimin e arteve të bukura, të përkrahin talentet, të nxisin fantazinë, realitetin e bukur të vërtetë, të krijojnë pa i komanduar dhe pa kufizuar kornizat e stereotipeve me frizimet e tyre. Çfarë ata lin, e lanë në mirim Lazgush. Prandaj unë paqë kjo është falsitet. E merr vesh ti. Çfarë Lazgushin si erdhi më pas pjesa e rekomandimit të vendosjes së qendrës së Palatit Kulturës me emrin e Lazgush për Adesit? E bisedova me sekretarin e parë. Okej, më tha, i bëra një kërkesë si drejtorun komitetit ekzekutiv, komiteti ekzekutiv u në mbledhin e ti vendosi të drejtoj letër presidiumit kuvendit pavullor, se aju kishe atributin për të ashtu, dhe unis ledhe nga komitet djekë dhe kërkesa, presidiumi, kryetari presidiumi, që e Ramizelie. Nuk vonoj erdi përgjigja, jemi dhe korti vjetë emri. Për të shqit, presidiumi organi mi lartë i kuvëndit popullorë. Sa i vajti letra e miratoj, pra kjo thema është një gjë e stisur. Në gjmija Ramizi, kishim është porosie në Verogjë. E mërëveshe, të shi unë, këto i trajtojmë në mënyrë hipotetike, se s'kemi dokumenta konkrete, shkresa konkrete që të themi jare si e është drejtuar. Ne dhe, po, pse të themë, Arthin, sepse të hanë më thëret sekretari parë. I të verdo, Belullin ja e takoj me të shqipim kafe. Më thotore, Besnik më tha ma, si e vëmë këte emrin e vetë, i kemi ndjekur për që të shi e shë ku të varë një në gjaketën. Kush në i ka fajnë? Tha shumë, të tërë procedurat e kemi ndjekur në regullë, tha shumë, kjo. Erdi nga presidiumi ku vendet, ku të vemne? A i dori, njeri i sinqert, njeri i ndershëm, Belulli, edhe sot e kësaj dite. A i tha, po më mori foto qamë, se edhe të shmë të ma thesht e mua, më rrëdhënë. Më tha, po ne kot jemi këtu, do me thëmë partia nuk që e dhe akord. A i qep, figura me lartë, antari biros politike, sekretari komiteti qëndror, për ideologjin, artin dhe kulturën, profesore të rrisnin, të gjithë që nga më intelektualet e asaj kohë. Të më thënë e që kundra. Mirë, po si duket, i thënë lere, se që trembur sekretari biros. Një antari biros, të rejsh vërejtja, si vepron në kokë të ndet. Pa marë lejtë e partia, e mërë, partia jemi neve. Që u vendosa jo, pas e qartë,
Vendosëm një tabel të thjesht të bërë nga NPN-ja, se ka nevoj të thjesht. Dhe i vetëmi përurim që ta dishti gazetarë se mbasë bënë do një shkrim e do një emision, që ka bërë Kadareja, ja po vetë 82-83 vjeqë, 83 vjeqë ka yrë Kadareja. Atë ja rezervoj miku të ti e Lazush Poradeci. Dhe më thënë, kur e përuruan palatin, kishim vëm një shtëpia e kulturës, asë palatit, për shtëpia Lazush Poradeci, shkruar si me germari, ashtu, me një inoksi të bërë nga metalikja, to di matë pa më bërë, a i vajtën vetë ata, një gugjolli interesor që më bëri stendën e Lazgushit, pa porosi, vetëm sa morën vesh që do di vjetë të emri palatit kushtë, to di vajtë i ati porosit i këtë, e sharuan, ka dy vjetë që e kanë sharuar, jo të vinin një plakë, mermeri të shkojtër bukur, dhe shpjegonin në gjarjen, e të kishin një memorial, se është përurimi vetëm që ka bërë Kadareja në tër jetën e tij. Atë ja rezervoj poetit Lazgush Poradeci, miku të tij, të dashur. E kanë, e sharuan. Nuk e jemi... Ku ka qenë vendosur kjo? A ka qenë kurën për në bibliotekë, ka qenë në kratë djathë, nuk pengon të asë fazat, asë gjë, me dy shufra metalike dhe një... Ka qenë jashtë godinës? Jashtë godinës, që. Po nuk dirë të asë gjesë, nuk kishte problem dhe. Aty unë e kisha dhe një dene të vjetë një memorial. Më këpë dhe në bërë? Më kujtojt në Stefan Platz, në qëndër të Vjenës. Ka që kishen vënë Vjenezët? Në 1962 këtu foli Kennedy. E mërë vështë? Këshu ngrijet historie, këshu këshu. Ta shuaj me shdo gjë. Ti presim vreshtat. Ti presim mollët, ti presim qërshitët, të resë janë të komunizmi, që shke marëzi? Mirë thesha profesori Kapo, unë të zdi të ketë rush komunist e rush antikomunist. Rush i rush. Rush i rush. A fazaldi, ta që da ju, që rush i rush në pijgjët. Me gupte. Ju e përmono disa herë Kadaren, qëfar e lidhë të Kadaren me Lazgushin? Sa mi që ishën ato të dyrë? Sëpse dhe para 2 vitesh Kadareja ishte në Pogradec, pikërisht në ndërë të ti. Po, dhe ti mund të kërkosh, mund të gjesh, e ka edhe më zë edhe me figurë, kur foli në ne e mija, rreth një orë ka foli Kadareja, ka qenë kolegja jote Albina Paja, qëndërë. Dhe a ju tha, shpjegoj arsyen, pse vjen në Pogradec. Në rrëth parë tha, se më lidh me Lazgush Poradecin. Mikun tim të dashur. Këshu shpre, e ke në ligjirat të drejtët. Edhe për një qeni. Këto dy gjera. Dhe nga këto përfituam patëm mundësin të jafrojemi e ne Kadares, e mërvesht nga bëj vend, e të nga bëjmë dialoge dhe që e quajmë një pasurit më vete. Si që është pasurit bizjetonje me Lazgush, Kadareja e shifte një dritare të perëndimit e Lazgush Poradeci. Shifte Evropë, në Shqipërinë e mbyllur komuniste, me gjithë sa e kishë filluar po lëviste, po mentalitetin, mendimin përëndimore europian, a ju e gjendë dhe Lazgushi. Dhe shifte si mësues, Lazgushi. Dhe a vetë ma të mund të pranoj Kadareja si mësues. E kështë të darë. E ke një ke e shtergut, a ju është i sinqert në krimtarin e di Kadareja, dhe ki ke e shtergut, a ju thot të bajta të Lazgushit, për një histori dashurije, që kishën Lazgushin në dashurin në moshën 80 vjeç, e janë 30 kotë, kura ju tha, pa pritur me pyeti, tha, e mban mën ti të Omeri, më tha, kur djeli uzu me tiranit me Zeusin, qërë kishë në kokë, në duhe vargje që a ju i dinte edhe Iliada 24 këngë, 24.000 vargje. Këta mbaje, ma më ngriva, thëmë këtërre. A ju me thotë, e thotë, djeli e kërcenoj Zeusin, tiranin. E tha do ik nga vendi që kam në qendër të qelit, tha, e do vete të ndrite të vdekurit. A ti kusë kishë nevojë? E ty do të lenë të terë.
Këto kërtënime, tha, duhet të bëj poeti, tha. Shkon, ku e vinte rolin e poetit, e një e kryusit. Këto kërtënime duhet të bëj poeti, dhe jo kërtënime zonjushës. Më dha një shpresë, tha, se më mbaroj, tha. Më edhe tim, kam leduar këto kote fundit, i tha, këtëresë, ke filluar të zbresë shtetër dhekurit. Më tingëlloj si një dekret falje, u shprej këtëria. Këto janë raportet e kontaktet. Ka një letër që i ka dërguar Qani Çolakut, Lazgushi, që tregon prap, në thelpesh, me ja telegrafisht do të them pat bezdisut, që mos mërzit edhe teleshikusi, i shkruan Qaniut, i dashu Qaniut. Më mundësoj një në të bachën tënde me mu, dhe që bachë Çolaku, një takim me Kadaren. I thuaj se, që një njifshe dhe me Kadaren mirë, tha se ti e di që për shumë arsye, unë nuk mund t'i drejtojnë vetë. Kjo thot, shumë gjerë. Nuk mund t'i drejtojnë vetë. Shletër e shkruar me kaligrafin e bugur të Lazgur që ja dërgojnë që një Çolaku. Do me thëmë, kanë qenë raporte miqësore dhe shumë të dashur. Pasaj, qartë the mund, Kadareja, jo e adhuron dhe Lazgushin, dhe e vlerëson të maksimalisht. I takuan, ishim para ca 2-3 vjetës të ju Venilje. E vishte duke folur me një nga Kalabrije, nga vendet, Andeja tha, për deratën. Ne, ndërko, erdhëm, unë, Beluli, dikush tjetër, më këpëtën e për e? E tha, a, tha, se ja, për largohemi bashke, për e le deratën, tha, se mardhi dërgata e Lazgushit. Në gjojti dërgata e Lazgushit, më këpëtën. E do me thënë, në rrasë se ne kemi një blirësime në gjeshtën mundësime, Katarina, e shpikërisht Lazgushit, prapë. Rezaton shpirti poetit, më kupton të krijon. Dhe ai erdhi sërish, vizitoi dhe shtatorën, para 2 vjetësh apo. Vendosi i bëshë. Ja shumë mirë tha edhe në një kronikë që bëll. Unë i kisha bërë një mesazh Kadares. Ma ai shleton. Mesazh, të kthejmë përgjigje, po i thash nga bronzi Lazgushi ka nxjerr zë. I shkrua një mesazh miqësor. S'më ka ardhur Kadare. Kjo më themun, nuk e di mua s'ma ka pohuar ai që Ardha se, a ju erdi, erdi dhe vendosi lullë, të Lazgushi. Nga ne e mija, erdi vendosi buqetër me lullë, edhe të Lazgushi, edhe të Mitrushi, largua me shumë knajsi. Kemi një sërë fotografi shumë i përse, ndo njerë, po kam e të tira që si ke pare, që ndoshta në do një emision tjetër. Dhe fakt, qëndrona jo se qëfar vetë Lazgushi ka thënë që vare im do të bëshë shesh dhe lapidarit në ngjitë mrava, sepse sot tashmë shtatorja ti i qëndronë krenarën që në qytetit. Si erdi, le themi, ideja e ndërtimit të këtyre shtatorëve para disa vitesh? Po, krye bashkjaku më jetë gjatë, Angri 3 mandate, Artan Shkembi. Unë isha specialist në zyrën e turizmit. Po si shduket hien ma dinte. Edhe i thëshëm, o kryetari, thëshëm. Do të mbetësh i thëshëm. Bëju monumentet Lazgushit e Mitrushit. Ti di si menagjohen, ti di ti nxjerrësh burimet financiare, i thëshëm. Bëje se të tëra ikin ato mbetën, i thëshëm. Edhe në rrasë do kujtojsh me këto do kujtojsh. Po a i bëri gabimin e dytë që i promovoj si një provincial, si një mediokër, të dy ato shtatoret i zbuloj vetë. Dhe nuk që aj që i menqur sa për t'ju dhe në vlerë më të madhe të thëriste për njerën Kadaren edhe për tjetërën Dritëroa Gollin. Do kishin betur një historikën që këto dy shtetore i ka përruar një Ismail Kadareja, një Dritëroa Golli. A i zbuloj vetë, që jam unë, që e shë egoja, e që frenuar, egoistët të veqë,
që me parat e këti vendi kanë bërë qatë të dhërëm. E nuk dua, kjo është historiku e këtë qartësia. E marvesh, me gjitha të tashmë ato i kanë mbetë. Me gjitha të ato mbetën, a i mbetë. Është një gjë e mirë. Ajo se që fari mungon, në fakt tashmë, dhe gjithë kësaj është fakti që Lazgushi nuk ka një shtëpi muze. Nuk ka asë dhe i varë monumental. Ne kemi përmendur edhe një lajm, shumë drejtë ka, shumë drejtë. Unë do të them sa gjëra dhe ndoshta ndonjëherë që është në brendësi mund të mërzitet, po e shkruar e zeza në të bardhë nga edhe firmosur nga Aleksandr Menski, kryeministër, është VKM në fuqi, nuk është fuqizuar që në 96. Që shpia e Lazgush por Adesit, të çpronësohet, të më dhënë le detyrë kryeministri, të çpronësohet dhe të kthehet në muze, i përballon të shtetit të gjithë. Sigurisht. Më kupton apo jo? Edhe tha për të Lazgushit, për atë të gjokaxhinjve në Berat, dhe hanin e manastirit në Korçë. Këto kishtë në shkresën në VKM në kaqe të 96. Beri lëvizi një qikë ministri, po ajdut. E në ajdut jetë, ti kem ata drejtorë, si ta shi e kam imanjin e ca drejtorëve të arteve njërën tjetër, që u morën me dhe, e morën paratë dhe bëna lishverish me pronarin Korçë kresën, edhe transformuan. Edhe Mirela Kumbaro vjen ty, se nuk dina së punojnë, nuk dhe ta dëgjoj kryeministri këse. Nuk ditë punojnë, ti do vish në 30 vjetorin e vdekjes Lazgushit. Qarë do thua që ministre e qeverisë? Ajo nuk merë të shfletoj dy letra. Qarë është bërë për këtë punë? Dhe ku ka ngecur kjo punë? Por vjen ripren tonë. Po vjen edhe i re shpatullat pronarit që bashkë me drejtorë të Ministrisë Kulturës Bovën Paratë, edhe e transformuar në zbesh të pia muze. Pja është mediokriteti i kabinetit kjo rëtë. Nuk është, për mua, nuk është ministre. Ajo të dridhesh ajo pronari, se ke marrë kaq parat, i theshte, ke ndarë parat bashkë me drejtorët, qarë ke bërë me këtë shpithët? Do vendosi me njerë sekuestrën edhe shpronësimin, si pas ligjit. Në fakt, ministre e përmëtoj vje që ajo shpidot të këthejt muze, por... Nuk di, po edhe të këthej, nuk di. Nuk ka ndodhër. Po nuk di, unë kam thënë Alfred Tucci e vizitoj që në 89-ën dhe ka dosjet Instituti Monumenteve të kulturës. Arkitekt, piktorë, skenografu, qërë them, arkitekt, janë marë me projektin asaj shpije nga themele i ajtë dërinë që ati. Ata e kanë kësuar në një izbë të ndyrë, i ka bërë një karakovka i si kur do verë Kalashnikovin atje, e ke para të si... Por si do që tjeta, ajo është pa vizitushme. E shë pa vizitushme. Por edhe nësë do vizitushme, për të asajnë vizitushme. Ja kanë transformuar derën, arkitekturën e jashme e kanë bazër. Edhe brenda hajtë ta regulojnë posaj, regulojnë shumë gëllaj brenda. Po njerë t'i epe, t'ape, t'rruga, t'be dhe vizitushme. Kjo është qështë, qytetarët të jenë që t'a vizitoj. Artin është edhe shtëpia, 20 metrë nga e Lazgushit, është edhe shtëpia, themelet janë të Mitru Shkuteli, që është kolos tjetër më vetët. Shë, nuk di të them, nuk di që farë them, po kjo është një marëzi, në marëzi kolektive që e nazizmi përshë. Kërjoj atë, po ne po kemi një marëzi, e ne kërë, si arrojmë këta figurë, si nuk kujdesemi për historinë, si nuk kujdesemi për qytetinë, si lakmia për para dhe për prona e për... I ka tjetërsuar njerëzit. Qërë themë? Në thjerë sot bëjmë si kur e duam kulturën, bëjmë si kur duam Lazgushin e trusën. Bëjmë, janë teatro, janë tërë interpretime, janë njërës, e ma e kaluam, thot. Janë facitete. Nuk lenë, nuk majnë përgjegjësi për asgjë. Sepse detyra kryesore gjithë se cilin që vjenë është që... U takon ju gazetarve të tamam, e dike edhe sensin edhe gazetarit investigativ, me gjithë se, ashu, këta njërës të mos i lem të qetënë. Këta që maskohen këshu e që... Në marim poza, në tundi ndojnë kolaro këshu edhe qësh kjo edhe asë duan t'ja dinë qështë të selësa, qështë të linje, qështë kultura e pogade, qështë kolla e parë që
7 ditë mbas të Korçës, se çelësh shkolla e Parçipe këtu. Elena atje. Edhe ajo, edhe ajo nuk është muze. Po nuk është muze, ishte muze, nuk është. Po Korça e ka. Po Korça e ka monumente. Vetëm ose të ta bën shesh ndërtimi dhe atë. Jo, nuk ndodh, nuk është. Nuk ndodh, nuk ndodh. Pak në Korç nuk ndodh diçka e tillë. Çfarë do të thojë që mund të bëhet atë? Ata nuk e shkatrojnë historinë, janë shumë njerëz të dhën pas këtë gjëje. Në fakt, kanë gjallur debate, sepse në këtë emision që ne po flasim, disa ditë më parë ne kemi bërë një lajm në lidhje me harresën e Mitrushit, më falni, të Lazgushit, dhe ka pasur edhe një reagime në internet mbi atë se ju çfarë keni thënë tek ajo kronik. Mbase ju nuk i përdorni rrjetet sociale, por mund të shfrytëzoni një përgjigje në përmjet emisionit. Mbase edhe le të përdorin ata që pra, tekstualisht është tekstualisht sepse nuk bëhet apo është se ke përmendur e ke edhe në atë shkrimin që thua ti. Që luan domino gjithë ditën. Që thua ti që punoj për kthyse një redaktor trukokall ka një poezi. Punonte për kthys. Me normim, domethënë mendon atë moshë. Redaktojnë poetët. Domethënë ma redaktojnë mua. Po redaktor trukokall, kush vallë i redakton thot? Domethënë ka e kishte inatin me redaktorët. Jo, e ke bërë mirë, jo, se ke bërë mirë, jo, Lagushi të shive. Të shi, për analogi, i le ka një normalitet, ka që i shikojnë gjerët. Se që ke bërë? Që ke bërë? Kja, e 6 muaj mbaroj mandati. Le të binë bilancin, që ke bërë? Për kulturën, për artin. E për fushat tira, do dale. Do shkoj në ares. Në rras se reagojnë ashtu, unë s'kam, unë jam për 3 vjetë është jam pensionist, ashtë dua t'ja di, desha të ndimonja, t'jep një mendime, se nuk do t'i marim në varë ato që dime, më kuptonë apo jo, t'ja jepnim, jo kundrejt parave, që t'na jepnim para, po t'u jepnim mend, mos në jepnim asgje, vetëm t'i zbatonin, t'i benin këto gjera, ata s'din t'i bejnë, s'duan t'i bejnë. Zbejnë në shpinë e Lazgusi, zbejnë në shpinë e Mitrushi, zbejnë më sejntore në parë Shqipe, je le në memorialin e luftarve të flamurit, u vranë 60 vetë për të dhënë shpirt për flamurin kombëtar, në 14 në Majtë Kalasë, gjërë sa dodo në u vranë 60 vetë. A të anë të atinë atë, a da ku do hamë, ku do pime, ku do bim qef, a në regullë, dalim në do një tribuna, shu i themi ato klishetë, ato vjershat që kanë mësuar përmendësh, përgëzoj këte, përgëzoj këte, kjo është një arritje, kjo është, me gjuna e drunjta ta do të drejtojnë. Leti thrasin vetës, ta shohin vetën pasyre, të thonë që, qdo e mu në këtë vend? Ose qarë bej unë për të ndryshuar këtë gjë? Ju a ju të mërni, ju të dhjema të rinjë, e me integritet, e me ide, me një në tjë. Tani, ju e thatë që, sepse sigurisht që imi drejtë fundit, ju e thatë që ta që janë aktualisë kam bërës gjë, por në fakt, duke që nëse jemi edhe në prakë të zjedhe, dhe vitin arshëm kemi zjedhe, qëfar njëri ju duhet po gredecit për ta? Apo për të bërë këto që ju renditë pak më për para? E ka po gredeci në gjirin e vetë një njëri të tjilë që të... Dhe jo, në komunizm, thua ishe një shprej, nuk e du... Sepse nga Lazgushi ka duhet të politika, por referuar të Lazgushi. Në atë do të them. Aty do të nëzirë. Aty do të nëzirë që njëri ju është kapitali miq mua. Ishte demagogji. Se ne nga bëri lejfene, nga indoktrinoj është u e një tjetë. Amerika, ku shojmë që është djeli që ndryqon botën e drejtonës, shëbaja, është më e kujdeshmja në thithjen e trurit, më kuptën apo jo, ku do tjetë i zi, i bardhi, verë në shdo cep, hajtë të punosh në Amerikë, të thotë ajo. Prandaj, në këtë moment, do vem një njeri të qenë në zgjedhjet që kemi për para? Të kërkojmë njeri unë, dhe unë në them që ka njerës, ka njerës, ka njerës, ka njerës, që po të duash t'i afrosh, ashtu, mund të ndryshojnë, se individi, bilenen dikur theshim, individi ka një rol t'i jashtëzakonshëm në histori. Në rrasë se është i keqë, është për sensi negativ, në rrasë se është i mire që më për para kombin, një individi forte që më për para kombin. Përëndaj ka shumë rëndësi, një kryetar bashkije, se si që ka rritur po gradeci, do një
kryetar bashkëtet, dhe ai pasaj leti rregulloi ato aksesorët, drejtoritë, stafin e një ndjenjë, do ta bëj sipas vetes. E thot bukur Spartak Njela. Thot nuk ka thot, nuk ka thot, nuk se ka korrupsion sa po mos je kryeministri. Korrupsioni është kryeministror sa. Që nuk kryetari i një vend i kësaj shtëpie, po leun të vijë dhe roja aty poshtë. E merr ti. Pra, megjithatë Pogradeci ka njerëz të tillë për ta. Unë them ka njerëz. Unë njoh plot njerëz. Plot s'ka gjë, po disa njerëz që po jo u varen këtë detyrë, po jo besuan do t'i sjellin një ndriçim, një shkëlqim, po nuk do argjime të mëdha, nuk do para, do mend edhe dashuri. Ë, kjo është do mend edhe dashuri. Zoti Xhelo, unë falenderoj shumë që ishte sonë me mua. Të falenderoj shumë Artin. Edhe t'ju bëj punën mbar. Mirë miq, faleminderit edhe juve që qëndruat në këtë bisedë me ne. Folëm për Lazgushin dhe sigurisht pse mos e mbyllim pak me njerëzit që duhet bëjnë shumë për këtë qytet, siç janë dhe mbase kandidatët që do dalin për zgjedhjet e bashkisë, sepse realisht bashkia nuk bën vetëm punë infrastrukturore, por bën dhe punë për përçimin e mëtejshëm të kulturës dhe të asaj se çfarë ne kemi të trashëguar, siç janë Mitrush Kuteli dhe Lazgush Poradeci. Faleminderit edhe një herë. Natën e mirë.